që prej 9-dhjetorit në Tiranë po mbahen protestat të qytetarve. Shpesh ato kanë përfunduar në akte dhune e me shoqërime në polici. Por avokatja popullit, Erinda Balanca, kërkon që të theksohet se jo të gjitha ta që të bojnë janë protestues të dhunshëm për kundrazi. Tashmë, çdo person i cili ka marrë pjesë në protest etiketohet si person i dhunshëm. Kjo gjë nuk është e vërtet. Nga inspektimet që ne kemi kryer dhe nga prezenca jonë që kemi pasur në teren me 4 grupe inspektimi, pra në vëndet të ndryshme të qytetit gjatë kohës që bëhen protestat, kemi vënre se ju të gjithë protestuesit janë të dhunshëm. Madje, pjesa më e madhe protestuesve janë protestues të cilët të ushtrojnë paqësisht në mënyrë paqësore të drejtën e tyre për të protestuar. Duke monitoruar gjithçka ka ndodhur gjatë këtyre ditve, avokatja popullit publikon në Tempora edhe gjetjet e institucionit që drejton. Për te numrit shumë të madh të personave, gjetjet që ne kemi pasur është se në të gjitha komisariatet e Tiranës, përfshirë edhe drejtorinë, ka pasur një mbi popullim të dhomave të sigurisë. Dhe kur them mbi popullim, disa pra ka me shumë fish mbi kapacitetet të cilat ato dhoma kanë. Të miturit nuk duhet të bashkohen bashkë me të rriturit. Të miturit duhet shoqërohen dhe të rinë në dhoma më vete, gratë duhet shoqërohen dhe të rinë në dhoma më vete. Burrat meshkujt madhor duhet të rinë dhe të shoqërohen në dhoma më vete. Nëse këti numri dhe këti kapaciteti maksimal, pra e cila është një kapacitet i miratuar për çdo komisariat apo drejtori, ne do t'i vinim përballë dhe sasinë e madhe të të miturve, kuptohet që mbi popullimi për të miturit që janë shoqëruar është shumë herë më i madh se sa ai i cili është i përcaktuar në dokumenta. Janë ndaluar, shoqëruar dhe arrestuar protestues që thyejnë rregullat e përcaktuara për kushtet e pandemisë, por apo ndodhe njëta gjë në komisariate ku me dhjetra të rinj janë shoqëruar. Ajo që tjetër që kemi verifikuar është se këto kapacitete nuk janë kapacitete të rishikuara për kushtet e pandemisë. Në qoftë se ne ndalojmë dhe shoqërojmë, sepse konsiderojmë se janë pjesëmarrës në protestat paligjshme, një numër shumë madh qytetarësh, se janë ajër të hapur dhe nuk kanë zbatuar çdo rregull të distancimit social dhe i çojmë në një dhomë të mbyllur, ku rregullat e distancimit social është e pamundur të zbatohen dhe të adresohen, është e qartë për këdo se masa është jo proporcionale, aplikimi i kësaj mase është jo proporcional. Avokatja shtetit na rrëfen se shumë procedura nuk janë zbatuar nga policia shtetit, e këtu veçon dy momente. Pretendimet për veprime të dhunshme brenda nga qytetarët kanë qenë të kufizuara, por ato janë kanë qenë gjithmonë të lidhura me momentin e kapjes së tyre, pra me momentin në cilin policia i ka për t'i shoqëruar, pra momentin e ndalimit dhe me momentin e transportit nga vendi ku ato janë kapur deri në apo janë ndaluar deri në komisariat. Por ajo që ka hasur avokatja popullit është hezitimi të ndaluarve për të denoncuar aktet e dhunës. Ne mendojmë se një pjesë e madhe kanë qenë të stepur, nga perceptimi që është në mediat vizive, ka një pritshmëri që do të kishte një numër më të lartë ankesash.